Jeni duke u shoqëruar me 21 gradë dhe në vazhdim janë minutat e rezervuara për bisedën e cila kësaj radhe do të zhvillohet me drejtuesin e organizatës qeveritare Kosova për Sandxhakun, profesorin Ismet Azizi që është në studio. Profesor, mirë se erdha. Mirë se gjetëm, faleminderit për ftesën, është kënaqësi me që janë këtu te ju. Faleminderit shumë, po tani zoti Azizi ju jeni nga Gjilani, le të them nga njëri skaj i Kosovës, por që angazhoheni në lidhje me trashëgiminë e një territori i cili gjendet në kufi me skajin tjetër të Kosovës. Pse? Pse e çka ju lidh juve me Sandxhakun? Po, që them drejten, Prishtina na ka bashku. Ka qenë një kohë kur studentet nga Sandxhaku kanë studiu në Prishtinë, edhe në qytetet tjera të Kosovës. Dhe kanë qenë vitet më karakteristike të mija, studentore, por edhe dëshira për mi njoft troje shqiptare, ka qenë shumë e madhe, sepse unë kum ndjek studimet e gjeografis, dhe aty kum has me njerës, nga me student nga Sandxhaku, të cilët nuk dishmina për ta kush janë. Po. Por në shoqërim e sipër, vrejtëm të ta se ata diçka shumë letë po munden me mësu nga një fjallë Shqipe. Por, edhe rrash në kontakt me disa që pleqin shumë mirë Shqip. Dhe atëherë, fillovat të hulumtoj paka shumë si i ri, kush janë ata, ku në fillu me shku, jemi shoqëru dhe kështu ku në fillu të shoh se është një territor i pa njohur për neve, sepse ne në literaturën shkollore dhe programet shkollore nuk mësonim për Sandxhakun, për atë popullat, asë që flita e atëherë ata kush janë të kjanë, do më thonë, ishte pak si tabu tema ajo, kush është ajo popullat aty. Por unë, që nga viti i vjeshta e të të tretës, veç në fakt jam në kontakt me ta. Kështu që me kalimin e kohës më ndaj kom fillu edhe të hulumtoj, të shkruaj artikuj të ndryshëm, më ndaj edhe me botime, punime të ndryshme kështu me radhë. Tani si term, ky Sandxhak është term turk, e që nën kupton një organizim territorial dhe administrativ në kuadrit për andërisë otomane të atëhershme, po pse mbetet ky emërtim për këtë territor që sot ndahet në dy shtete, në Serbi dhe në Malin e Zi, po pse mbetet si i tillë, pse Sandxhak akoma, kur ka pas Sandxhaq e plot? E tash, bëhet fjalë për një territor shumë karakteristik, ju vetë e thatë, ndodhet në mes të tash jo dy shteteve, po është i ndonë për i dy shteteve, po në fakt ndodhet në mes Bosës dhe Hercegovines, Serbis, Malit e Zi, Shqipëris dhe Kosovës. Në më thonë, janë pjesë, Sandxhaku është pjesë, po thuj se gjitha këture shteteve, por gjithmonë e banuar me popullësi shqiptare. Edhe, ma vonë edhe bëshnjake, sërbe, malazese. I gjithë Sandxhaku me popullësi shqiptare, thua? Po shiko, me përqindje dalon. Sandxhaku lindor, themi e pjesa e rafshnatës peshterit, komuna e Sjenicës, Tutinit dhe Novi Pazarit që ndodhën në Serbi, është me popullësi shumicë, sot bëshnjake, që janë kryesisht në prejarë dhe shqiptare, kurse në anën malazese është Plava, Gusia, që nuk kur nuk u konë Sandxhak, por në rrethona qëfar në beti Plava dhe Gusia, nuk kanë pas rrugdalje tjetër për e se me qujtë vetën që jemi në Sandxhak, a në fakt nuk ka qenë pjesë e Sandxhakut të pazarit të ri ose në i pazarit, ndërsa pjesa veriore, Berane, Bihori, Plava, kjo Rëzhaja, është gjithmonë e banuar me shqiptare dhe sot ka banor shqiptare të. Do të flasim për përkatësi në këtyre banorve, po në histori nëse këthejmë e shikojmë Sandxhaku Novi Pazarit në shekullin 19, për shembul, ka qenë i shtrirë në gjithë këta kufi që i përmendëm që sot njëtë si Sandxhak, por edhe i zgjeruar deri në Mitrovicën e sotme. Ka pas në ndryshime. Sandxhaqët janë ju e thatë, njësi gjatë kohës për ndërrisë Osmane, dhe pse kam betë? Kam betë vetëm Sandxhaku i pazarit të ri, sepse tjerët nuk janë pozitë tilë, apo këptanë. Sandxhaku i Prishtinës, për shambull, është Vraja, është Lugina Preshevës, por nuk e quinë Sandxhaku i Prishtinës,
kanë qenë katë disa Sanxhaqe që i kanë taku vilajetit Kosovës, por Sanxhaqu i Noi Pazarit, i Pazarit të ri, është shumë karakteristik, sepse është skaji i trojëve tona të banuara me popullsi gjithmonë shqiptare. Pse themi, çka na bën të sigurt që themi që ka qenë gjithmonë e banuar me shqiptar, toponimet janë që flasin. Okay. Toponimet janë tipike shqiptare. Besoni në Sanxhaqu, në rrafshnaltën e Peshterit dhe në luginat e lumeve, lumejt, malet, fushat atje, ka më shumë në gjuhën shqipe se sa në Gavion, nga Ana Morava, për shembull. Na kemi shumë pak toponime në gjuhën shqipe, mikrotoponime po, makrotoponime kemi shumë pak të në shqip. E thua që në Sanxhaq janë ruajtur? Jo, janë ruajtur shumë mirë. Janë ruajtur shumë mirë. Por të jemi sinqert, na voni kemi mësu, por megjithatë edhe në literaturën serbe, unë domethënë që janë botuar në Serbi, nga Akademia e Shkencës, për serbe, unë për herë të parë mësu se lumi Iber është emër në shqip, lumi Rashka është emër shqip, Rashnata e Peshtetit është shqip, lumi Vapa, Liçeni Vapa, këta janë toponime gjuhën shqipe. Lumi Lim, që rrjedh prej Plavës, që shkon në drejtim të Verior, është nga fjala shqipe lum. Okej, okay, po prap nëse kthejmë kokën ka historia, gjejmë që vilajeti, në fakt kjo Sanxhaqu Novi Pazarit von i ka kalu vilajetit Kosovës, sepse më përpara deri në shekullin e 19 ka qenë në vilajetin e Bosnës. Po, ka pasur. Çka do të thonë kjo? A do të thonë ndonjë gjë në lidhje me përkatësinë etnike të popullatës së këtij regjioni? Ju thuani që janë shqiptar, ata thonë që janë bosnjak. Disa e din prejardhe, në thonë, jemi me prejardhe shqiptare, po mund kënë qenë thjesht një popullate përzirë, sepse ka njëtuar, si kurse të gjithë, në një perandori ku përkatësia etnike ka pas pak rëndësi. Ashtu është, s'ka fjallë, por shqiptarët nuk kanë jetu veç në Sanxhaq. Ashtu edhe Hercegovina që është e banuar me, ka qenë e banuar me fisë shqiptare. Kemi shumë toponime, atje, shumë bemra që flasin që janë shqiptare. Por, shikoj, neve nga ka duk pak që sharake, ju sigurisht e kini ndëgju një shpreje në popull ka qenë shqiptari Kraljevës. Besoni që unë e kom mendu që është shaka, por unë kom ponim që e kom përkëty në gjuhën shqipet një autorit që sot të t'jam bosnjak, a për Kraljevën thot, Kraljeva 90% ka qenë e banuar me shqiptar dhe bosnjak. Keni parasysh, dhe kryengritja e parë sërbe, që është bërë nga një shqiptar, me prejardhin nga Peshteri, Karagjorgje, është Peshteras, Kelmendas, si katolik kanë shku në Serbi, atje dikun rreth Rudnikut e Kavala, dhe janë asimilu në ortodoks. Dhe është njëri nga kryengritësit dhe kryengritjen e parë, sërbe kundre përndërëjës Osmane ka odheq, vetë Karagjorgje me prejardhin nga Peshteri. Sot i mojnë kontakte me fshatrat në Peshter, nga Rria Vaj, dinastia e Karagjorgjevićve ende komunikojnë me ta, si vëllëzëri, e din që janë. Pambarësisht pse ai ka bo kërdi kur ka arë në Sanxhaq. Ai e ka Kraljevën e ka okupu, Karanovas ka qenë, në qëtër e mën ka pas Kraljeva, dhe unë shumë mirë e kom përpunu atë punim të ati profesori, e kom përkëthy në Shqip, dhe ai është i ka arë shumë mirë që e kom përkëthy, por ka qenë befasi. Të më thonë, Kraljeva ka qenë e banuar me shqiptarë. Kragujevci, sot kom taku shqiptarë që kënë me prejadhin nga Kragujevci. E më slasim për Beogradin, për Paraqinin, Nishin, Leskovcin prej nga Vijedhun e vetë, nga e pjesë. Do me thonë, Serbia ka qenë e banuar në shqiptarë, por edhe Bosna. Keni fotografit e para të Sarajeves, të viteve 1912-13 luftën e parë botënore, ju i shifë një shqiptarë, si kurse në qdo qytet tjetër, si kurse në Mitrovic, si kurse në Novi Pazar, si kurse në Podgoric, to kanë qenë toka të banuara me shqiptarë, por e vërtet që kanë qenë të përzirë. Në më thonë, nuk ka pas ndarje etnike, por Trungu, Sanxhaqu i takon pjesës të banuar me shumicë shqiptare. Tjemi sinqertë. Tash, tjetër është pse ata e ndinë vetën bosnjak, na do t'i pranojmë ashtu që janë, por me gjatë ata janë Gjaku jonë, sepse janë Shkrel, janë Hot, janë Moriç, janë Lajç, që është ndojmë, janë takimet e vëzërve Lajç, që ata disas mund komunikojnë me zveti, kanë fillu tash në anglisht me folë.
sepse ata nuk din Shqip, rinia jone ma, nuk din në gjuhën bosnjake ose gjuhë slave dhe plasin anglisht. Keni parasysh, a janë prejt një trungu të thjesht lajqë janë të rrugovës. Janë bjellë në pjeset më veriore atje, prej nga vjen edhe një zamens kryeminister i Serbis Rasim Lajç, që është nuk është emri i panjohur të ne, është nga pjesa më veriore që sot janë Lajçët në një fshat duke po lan në skajin veriore të Rashnaltës Peshterit. Thua që ky Lajçi Lajçi është? Po Lajç është, e dinë që është Lajç. E dinë gjithë që është Lajç. E dinë edhe po është çesharake me bisedu, a dihet as dihet se është dihet se dihet. Po mirë, po si shih, kur të më pyet mu dikush çka je? Unë i them jam shqiptar i Kosovës. Të më thot dikush, a je i sigurt e marë për qesharake pyetjen. Po, si është komunikimi me këta banorët e Sandjakut? Kur shtron pyetjen, çka je, çka janë? Unë po vjen shumë mirë se shumë mirë për një problematikën. Me rallë, bashkëbisedu, s'kum pas që e njësë, kurse ju që e njëfni, jam te eti knaqën, sepse prej fillimit ju kini qenë gjarë, kur kemi formu shëqatën, ju na kini prekra për herë, dhe nuk kemi mosafir për herë të parë, dhe kemi bisedu shumë herë. Dhe shumë mirë për vjetë që e njef atë problematikë. Shiko, ata thonë një mbosnjak. Disa mundohen pak ta mshefin, dhe prej ardhe. Por nëse ulesh dhe bisedon me te, aji nuk ka qka me tregu se gjyshi ti, ndoshta baba jo, se as bab, se janë matri, por gjyshit e tyre janë gjithë që kanë folë Shqip edhe që jetojnë Shqip, kuptane. Ata nuk e dinë gjuhën Shqipe, por dasmët e tyre janë Shqiptare. Atje është Tupani, atje është Valja. Shota nuk ka mundësi, më bëtë darsëm, edhe mos më valzu Shota, mos më këndu Konga Regjës, edhe Kong tjera. Në qëfar gjuhë Konga Regjës? Konga Regjës Shqip këndohet. Po Shqip këndohet, jo në me në Shqipe të artikulume, si kurse ne ndoshta, por Shqipe. Por shikone, tash, ju e njifni gjithë, se paska këtu edhe specialistët muzikës, kompozitori më i shquar shqiptarë është Regjo Mulliqi. Regjo Mulliqi s'ka folë Shqip, po ka komponu Shqip. Tash keni parasysh në ndjenjat dhe qëfar emocionet me losi mundet njeri mos me dit me folë Shqip, ose me koni një komësi tjetër, por me losi ti është me losi ti. Regjo Mulliqi ka komponu Shqip, a nuk ka folë Shqip. Jo që s'ka dash me folë, po s'ka dit me folë. Dhe me thonë, ata këndojnë Shqip, edhe pse nuk din me folë Shqip. Dhe me thonë, në mbrenësi e kanë me losin tingullin Shqiptarë. Ajë nuk flesë Shqip, po kur ti thot toponimet, i thot Shqip. I thot maja e mpret, lugu i Hasanit. Kështu e thot, folë në gjuhën bosnjake, por kur e thot emrin, e thot Shqip, rjetë shumë. Ne e thujmë Borështica, thujtë Borështiza, a i banori i Borështicës. Se emri ka kalu në slavisht Borështic, a në fakt, shati quëtë Borështiza, shtizat e Borës. Për shkak të ftoftit madhë, ato akullu që rjanë nga kulmi shtepis, unë e të takë mësu se kursu më kishku mendja, Borështiza me thonë. Dhe me thonë, shumë fjallë, ose është shumë interesant, kur të apjo, si po kaloni, ne gjallnoj mirë këto, gjallnojmë, thojnë. Fjallë tipike e gegrishtës, që ne nuk e përdormi. Në Anamarov nuk thojmë për gjallnojmë, po përjetojmë, do më thane kemi hjek, ata e kanë rrujt atë fjallë. Në më thane shumë fjallë tipike shqipe të gregnishtës si gjenit e ta, që pështirë dikush prej trive dhe ja kap veshi. Kështu që ata gjithë shka fletë që jënë me prej rrasë shqiptare, nuk e mohojnë, por natyresht kanë kalu 3-400 vitet që në kontakt me popoj tjerë të slav, e kanë humbë dhe gjuhën për fatë keqë, por besoni, unë e këmë thonë shumë herë dhe tash pëthamë, nëse për një shumë me metës me shku në Sjenicë, në Tutinë, në Novi Pazar, nuk e dinë që së është në Kosovë. Se nuk e një të folë gjuhën tjetër, për i shef, sjedhet e tyne, veshja, njëra e tesis,
ngjyra e ftyrës, vijat janë si gjë të tjera. Po mirë, pa, në letra nuk del se, se ka shqiptar atje. Dhe letrat kanë rëndësi shumë të madhe. Si u bë që ra përqindja shqiptarve? Historikisht ne e dim, popujt janë detyruar të shpërngulen, janë luftën e fundit, në Kosovë 1 milion njerëz dolën jashtë, po këta u kthyen prapë, se u shliruam. Po, çka ka ndodhur atje? Janë vetëm larguar njerëzit, apo çka ka ndodhur? Po, une pak e fillova. Po. Thash, me kryengritjen e parë serbe, vetë shqiptari që ka udhëhequr kryengritje ka bërë krime në Sandžak. Bilbile shkon është hala ma keq, lufta e Sjenicës, kur e ka morë qytetin e Sjenicës, i ka trahtu. I ka thonë, po ju liroj me dalë, shkonin në Bosnë, kur kanë dalë nga, nga kalaja e Sjenicës, flitet deri në 5.000 veti janë vra për një herë. Dhe me thonë, qysh një kryengritjen e parë serbe. Ndërsa, me kohën kur Kongresin e Berlinit, se po. Tash në Kongresin e Berlinit pranohet që kjo pjesa e Sandžakut të sot shumë, për atë edhe e kam bejt, kështu, pjesë e vilajetit Kosovës, për shkakt përbëjës popullësis, jo për tjetër. Më thonë, me marveshë është botë që atë mbetet pjesë e vilajetit të Kosovës, fillon ndryshon jetat gjithë shkatje, sa që ka pas levizje prej Kosovës drejt Sandžakut. Sepse Novi Pazar ka qenë qyteti gjithmonë qytet atraktiv. Prej themelimit në vitit 1500 nga turqit që e kanë themeluat qytet, Isakovic, ata e quin, aty ka pas koloni të Dubrovnikasve, të Venedikut, ka qenë qytet shumë i njoftun, dhe prej trevave tona, prej Gjakovës kanë shku, decidivisht për thamë, nga literatura 40 familje shqiptare. Kretë kanë qenë të zanatli të mirë, robat qeps, e mos t'i qujtë tash, mos t'i numroj. Dhe më thonë kanë shku se e kanë ditë që atje munden mund gjithë shumë mirë, sepse është haptash, është kriju mundësia, si kurse, dhe më thonë, shumë ma shumë i ka të rekë në Novi Pazari, së shkupi Tirana, apo Selaniko, apo Prishtina, keni parasysh. Dhe qytetin e sot shumë e kanë ndërtu këto familje, shumë të njoftona, Zatresht, Numant, Blytajt, sot konë bëjemra, Gjakova, Gjakovac, dhe më thonë... Si, bëjemrën Gjakova, po, i thonë vetës po, diçka tjetër, po. Po, edhe Zatresht, pak ka që thonë njëmë shqiptarë. Po, kur tullisht me bizudu, e thotë, po bre, na shqiptarë jemi, po tash që shtu jemi. Dhe më thonë, jënë pozitë keqë, ata e kanë shumë vështirë me pranua realitetin, kanë problemin e etnitetit të tërë, sepse... Por pse ka orë kjo? Duhet pak kohë me spjegu, por shumë shpejt, thuhet. Ajo unë ku marrë në përfundim që qysh kanë kaluat. Për shembull, vetëm lufta e parë botërore, kur është okupu Sandžaku, kur është nda mandej ma vonë mes Malit Zi dhe Serbis, fillon dëbimi, vrasjet. Po, unë kam shumë shënime që i kom përpunu këtë ditë. Komiteti për qëtërimin e Kosovë thot 200.000 janë vramë, vetëm brenda 2 viteve, 12-14. Edhe 200.000 janë tikur. 250.000 vetëm brenda 2 viteve kanë rrinë në Selanik, refugjat. Të më thonë, popullësia në 3 vitet e parën, në 2-3 vitet e parën, kur është okupu Sandžaku edhe Kosova nga Serbia, kur kanë hyrë trupat serbe, logaritë e diku 550.000 banor janë largu, në fakt jënë konë të jënë vra, jënë largu, kanë qenë ma pak. Në mënë 550.000 banor i ka humbë vilajeti i Kosovës. E kam fjallën për vilajetin i Kosovës. Se endhe kur flitet për Sandžakun, flitet si Kosovë. Kur spjegohet diçka për Kosovë, në këtë kohë nënkuptohet për Sandžakun. Kështu që se ka qenë pjesë e Kosovës. E vilajetit Kosovës. Dhe keni parasysh në vitin 1912, 13, 14, 550.000 banor, tri herë ma shumë janë se sa dëbimi i luftës fundit, nëse e mormin përqindjen e popullësit. Kosovë i ka pas, në vitin 1921, i ka pas krejtë 440.000 banor, prej tyre kanë qenë 63% shqiptarë. Më thonë, është periuda kur kemi humë mas shumë të njerës.
kemi hum, thjesht kemi hum. Dhe, me nëzit që në vitin 1928 ka kalu në 600.000. Por, kjo është periuda ma e rond, kur s'ka ndohë, shqiptarët mos më pas qëtim. Gjatë vitit 1912, 21, ne i kemi të humbër. Prej 300.000 banorve, i kemi të humbër 60.000. Dhe më thonë, minus kemi qenë, par her kemi pas qëtim. Pa më barësisht sa mi shpërgulli. Jo rasisht në vitin 1930, që Brilovic e thot, luftën me shqiptarë e kanë fitu nanat shqiptare. S'kemi pas sukses. As me kolonizim, as me vrasje, as me dëbim. Do më aq ka qenë shtimi i lartë i popullsis, sa që ai fajtor e bën nanën shqiptare që s'po mundemi me fitu betejën me ndryshimin e strukturës popullsis, sepse Serbia ka pas vazhdimisht qëllimin me ndryshu strukturën e popullsis. Kur përveç në mesjet që ata thonë, sërbët kanë qenë shumis, kur sërbët në Kosovë, në vilajet Kosovës nuk kanë qenë shumis. Qartë, tani, në ditët e sot me karënci interneti, që ka thot interneti, që ka shkruat në vëfaqet të ndryshme në gjuhën angleze, edhe nuk karënci hiq, a në fakt karënci, po flasë për standardet e ditëve të sotme, nuk karënci sa libra i kemi ne të shkruar në gjuhën Shqipe që dëshmojnë me argumente e jo. Në internet, kur flitet për asimilime në Balkan, një prej faktorve më asimilues përmendën shqiptartë. Hullum tonë në shumë platformat ndryshme, procesi shqiptarizimit, thuhet, i popullatave lokale. Kush kë ka asimiluar më shumë? Ne kemë arrit diken me asimilu. Po, kështu thonë, tashti, se ne nuk popunojmë shumë në internet, e të tjerët popunojmë. Unë një më kujtu me njëherë kërë përmende, kërë kush kë e ka asimilu? Demokrati me ndullë prej mendës, sërpë, Dimitri Tucovic, i thotë Cvijicit, geografit, thotë se a i thotë kanë qenë një 100, më rrëmëmen, flitët për 120 familje, jo ma shumë. Kemi, na do të bekon të sinqertë, edhe do të më thirë shumë edhe në akademiket, edhe në shkenstartësat, sepse ata në kanë dimu na me po vetë vetën, kemi sinqertë. A i thotë diku 125 familje. Tucovici i thotë nuk ka ma shumë se 5 familje shqiptarizume. Sa? 5 familje, a i numëranë. Dhe më thonë është, është numër shumë i vogël, por problemi është që ne nuk libra tona nuk kanë arrit të shkruen në anglesht, për në shkru librat e tëre, dhe të shletëzusit normal që e shfrytëzojnë literaturën në tëne. Dhe libri i parë në përsan gjokon është në anglesht. Por a besonë që enda nuk ka libr që studion, që e mbërthen komplet historinë e San Gjokon në gjuhën as bashnjake. Pa modesti, për thamë. Do më thënë, ne i kemi fajet, si ka të kushtjetë. Pa i kemi fajet, pa modesti, për thamë, unë këm pas hezitim, sepse këm me ndu që nuk këm rritë më marrë me atë punë. Por falë shokve, miqve, në kam zitë që të filloj të botoj. Kërë këm botu librin e parë, a që vlyta Kolosi i Pazarit të ri, është bëtë fjallë për një Gjakovar që ka jetu në Novi Pazar, që ka migru në gjatë kohës Kongresit Brelinit dhe është tash ndelë në gjuhën bashnjake libri, por tash e kom zgjeru, sepse kom shkru për pjesët e San Gjakut dhe libri do të quat në bashnjakesht. Do të ndrojë, do të thotë Kolos i San Gjakut, jo i Pazarit të ri, sepse bëtë fjallë për këtë pjesën, thash gjysme në San Gjokë, duke banuar me popullsi shqiptare, ku e kom hullumtu, libri është shumë voluminos, është libri i parë që do të delë në gjuhën bosnjake për San Gjokën, që të tregon prej themelimit e deri në vitin 1925 rrjedhat historike. Do më thonë, por nuk e kom pas letë, sepse mu më kanë ndihmu me material, për e kom pas problem që nuk ka dosht kërkush nga autorët bosnjak të jetë pranë meje të me ndihmoj sepse gjithë që ka po fletë që San Gjoku është shqiptar, edhe normal që ata po hezitojnë, edhe besonin nuk e kom asë një recenzent nga bosnjaket, është dasht autorët shqiptarë me më bërë recenzent për San Gjokun, por si do që tjetë, libri është kam e qenë shumë i pranuar
nuk po ta ndërmend përmend librin këtu, por po pse jo, po pse jo se nuk do të shkon as 10 ditë ai do del në kohën më duhur, sepse njerëzit në Sanxhak e din që janë me prejardhje shqiptare. Tash ne nuk do të kërkojmë nga ata që sepse për çdo ditë flitet atje për se shoqata e ka një projekt për albanizaciju bosnjaka, i bjen që na shqiptarizojnë bosnjaket, që dikur kanë qenë shqiptarë. Pak që sharake, kjo? Bile edhe në parlamentin sërb, kryetari partis i grupit parlamentar të SPS-it, të Slobodan Miloševićit, thot, si pas shtypit, kështu. Thot, ekziston projekti, shoqatën që odhejsh profesor Ismet Azizi, e kanë projektin për shqiptarizimin e bosnjakëve. Keni parasysh ta shfar afera bohën atje, për çdo ditë nesun mohëmi në mjetet informimit, kanë herë njën shumë kesh, po njës nalin rrugë, thujnë, mësë bëm marak profesor, se dhjetë për çka e kanë, kupton. Dhe më thonë, në publikisht nuk flasin shumë, nuk kemi ndoni përkraje për tyre, por në intimisht kur ta kohëmi, thujnë, qërkim e bohaj, do të me folë ashtu, se do jenë disa tipa që pak dalohen ka të tjeret, por këtë është normale. Ata bëjnë punën to, na do të me punën. A ka qenë vërtetën e vëjshme që dalë një organizatio e qeveritare nga Kosova, sigur se është kjo që direktorin ju Kosova për Sanxhakun, apo të duhet kishte dalë nga mesi i tyre? Shumë a mirë kishte me qenë me dalë nga mesi i tyre, po është e pa mundur. Nëse nuk ka mund dhe tash me dalë ndë një shërqat që nga Plava, Gusia, ku ka dhonë shumë intelektual shqiptar, shumë akademik, shumë studius, që nga ta të rjel kjo, atëherë unë e thash, ku më hezitu gjatë, por pikrish këta njërez më kanë dytyru që të bëjmë diçka, jemi të bu unë në Alidasin nga Rozhaja, një veprimtar shumë i njohur. Të bëjmë punë të madhe, realisht. Po, është të bëjmë punë të mëdha. Mandej, në qëvëdin Spahiu është në dërë ata që më kanë zidë dhe është bashkë themelus, Alidasi, Parim Kosova, Lorik Lipoveci, në Nuradin nga Nuradini nga Istogu, jemi një grupë njerëzve kështu, por jo vetëm na, kemi studius shumë që na ndihmojnë, kemi Daud Daudin nga Londra, që disa herë ka qenë, e ka vizitu Sanxhakun, ka bo intervista me politikajt e Sanxhakut, me ish mëftion, me Uglaninin, Suleman Uglaninin, e ka bo një hulemtim shumë të mirë, dhe më thanë, televizionet e ndryshme, Top Channel i ka 3 emisionet që i ka bo, vetëm në Rafshnaltën e Peshterit, e ka bo një në një fshat besnik të Rozhajës. Për tash, nëse Kosova ka një organizat, Kosova për Sanxhakun, duhet a këtë Shqipëria? Shqipëria për Sanxhakun? Këtu pëndërlidhëm tani, po mirë, është pak më shaka është, po pëndërlidhëm të... Ne kemi arritë që kemi arritë që t'ja këthejme mendje, shtetit shqiptarë, ndaj Sanxhakut, është e vërtit. Në fillim ka qenë shumë shtirë, herën e parë, kërë këmë qenë me një televizion atje, kërë këmë thonë që Shqipëria ku vizot me Sanxhakun, është, ka me ndu që po manipuloj, se njërës nuk e dishin ku është Sanxhaku, por se kanë ditë, se s'kanë pasi shumë mësu, ne ishmi të vedishëm, por kemi bërë shumë punë, dhe falë edhe një bashkëpëmëtorit tonë, që është në presidens, ambasadori Plemur Gashi, ne ka ndimu shumë, sepse ne ka hapë rrugët, dhe ne kemi arritë që ta bindme presidencën e Shqipërisë, që Sanxhaku i ka dy nënshkrues të pavarësisë së shtetit shqiptar. Keni parasysh, dy njerëz nga Sanxhaku, Hajdin Draga, nga fshati Dragaj e Tutinit, dhe Recep, jo Recep, por Dervish Mitrovica, që është Pazaras është, i Pazarit është, por në bëjmën e ka Mitrovica, sepse ka jetu ma vonë në Mitrovicë. Gjalli ti është Gjelal Mitrovica, është gazetar, drejtori ti i Radio Prishtinës gjatë luftës. Baba i ti, pra Dervishi edhe Hajdin Draga, janë nënshkrues të deklaratës e pavarësisë, nga Sanxhaku, nuk janë Kosovarë. Dhe me thënë, dhe përveç që atyre janë edhe luftarët e ma vonë shumë, Molla Kardovic Kombi nga Rozhaja, Molla Jakupi, Mandej është Asif Blyta, është Ahmet Daci,
që kanë luftu gjatë luftës dytë botërore e kanë shpëtu së pazarin e ri nga shfarosja qetnike. Kjo është temë që nuk ka i ri, nuk ka fmi, edhe fmi të din kush i ka shpëtu nga qetniket. Dhe më honi ka, i ka organizimi që i kanë bërë shqiptar për mbrojtjen e qytetit, bashkë me të tjeret, normal, por ndihma ka alë nga Kosova. 3200 luftar kanë mrinë në pazar të ri në vjeshtën e vitit 1921. 124 janë të vrarë, jo të vrarë, pa kanë ratë dëshmorë në frantë me qetniket. Varezet e tyre janë të ditë ku janë, por janë të mbuluar. Janë mbulu me dhe, mbi to janë ndërtu, janë varezet e reja. Ato janë aty. Banorët e dinë që janë aty. Dëshmojnë që këtu janë. Do me thonë, është një trevë që ne jemi tet lumtur që presidenti Meta i ka dekoru këto 8 personalitete me dekoratat më të larta të shtetit shqiptar. Tani kur flitet, po. Ja kemi kthy vëmendjen edhe Shqipërisë nga Sanxhoku, Ilir Meta ka qenë dy herë në ka qenë në Plavgu, si ka qenë edhe në Rozhaj, që do të thotë se nuk është më Sanxhoku tabutim. Nuk është më diçka e panjohur. Ne kemi arritë që ta sensibilizojmë edhe të flitet haptas për atë popullata atje sepse borxhev kemi. Ajo është gjoku yn. E kur flitet për shqiptarë që jetojnë në Republikën e Serbisë, ne nën kuptojmë automatizëm Preshev Bojanoc Medvegj. Duhet të kaloj vëmendja edhe në Sanxhak? Më shumë faleminderoj për këtë pyetje sepse është një kohë shumë e rëndësishme tash. Në Serbi, përveç regjistrimit të popullsisë, ku po bën thirrje të vazhdueshme që dalin të regjistrohen. Më rëmend çfarë problemi kemi. Do të më bin njerëz me dalë më regjistru. Por, esenca është këtu që në Serbi, kushtetuta e Serbisë dhe ligjet e Serbisë ja kanë mundësu pakica me pas një lloj, ta them, autonomie kulturore. Lirisht mund ta themi, por jo territoriale. Serbia me mjeshtri e ka fut në kushtetutën e vetë, ka kriju këshilla komtare të pakicave. Dhe tri këshillat matë më dha janë këshilli komtari shqiptarve në Serbi, jo në Luginë, por në Serbi. Këshilli nacional Bosnjak edhe këshilli nacional Hungares. Këto janë tri matë më dha, po janë 30 këshilla nacionale në Serbi. Dhe kur flasim për këshillin shqiptar në Serbi nuk bëhet fjalë vetëm për Luginën edhe për Medvegjin, po për shqiptarët në Serbi. E shqiptarë në Serbi ka gjithkund. Nëse ka ra numri i tyre, ata pronat i kanë endo në Beograd, ende i kanë në Novi Sad, ende i kanë në Subotici. Se s'kanë kuna mja shqit, se pronat i shesin sërbë, shqiptarë s'ka nevoj me ata ble, mundën me ble, por falç situatës politike nuk janë më të interesuar, por ne di një kohë kur ka qenë kjo periudha e shlyrjes adresave nga shteti sërbë. Por e kanë përcjell me vëmendje sa shqiptarë por kanë prona në Nish. Edhe mos vallë po blej. Edhe për Novi Pazar ka qenë kështu. Shteti ka ditë sakt sa prona shqiptarët i kanë blenë në pazarin e ri, viteve të fundit. Vallë mos po kthehen, a kupton. Shqiptarët vendas, apo shqiptarë nga Kosova që shkojnë në blenë atë? Po në Nish ka shumë të luginës që kanë blenë, banesa kanë blenë për shkak të biznesëve ku ta dijone, por ju e dini që një kohë në Beograd kanë qenë 100 shqiptarë, va. Ke parasysh. Ka pas shkollë Shqipe në Beograd. Ka egzistu shoqata e studentëve deri në vitin 1981-82. Në Sarajevo ka pas shkollë Shqipe. Në më thonë qytetit e mdhaja, në Zagreb veç që ju e dini që pa të fillu, sepse Beogradi, Sarajeva u bon një të paduru shumë për shqiptarë, dhe shqiptarët ishin gjithë kondë. Kështu që këshilli kombëtare shqiptare, dhe të bëj ftesë jo për Luginën me dalë në zgjedhje, për këshilla kombëtare edhe me dalë më regjistru, po dhe të miftu shqiptarët, sepse është pak qesharake. Në kryetari komunës Përshevës, për shembull, i lut banorët dini regjistrohuni. Problemi duhet me qenë të tërkun, me dalë më regjistru, sepse derë, unë, shikone, duhet me a fa një detalj interesant. Në Serbi,
Nëse e morëm i shikojmë tash janë në internet, shumë letë, gjithë kush mundu me pas qasje. Shqiptar ka pas dhe në vitin 1981 në për qytetet e Serbisë. Vendor, ka ra numri, prej 21-tës, që thash 63% në vilajetin e Kosovës kanë qenë shqiptar, ka ra numri në 28-ën në Sanxhak për shkak luftës, mbrojtëse të Sanxhakut, shqiptarët në 28-ën në Sanxhak nuk kanë pas guxim të deklarojnë shqiptar. Vetëm ke parasysh në krejt qytetin e Pazarit, e Noi Pazarit, 28-ën janë deklaru vetëm 300 shqiptar. Prej që kanë qenë shumicë. Ndërsa në Rafshnatin e Peshterit, në Tutin asnjë janë deklaru sërb të përkatësisë islame, edhe atë shumë pak. Janë vetëm 1000 të deklaruar sërb të përkatësisë, jo sërb të përkatësisë islame, po janë deklaru musliman të pa okay, pa përkatësi etnike ndoshta. Pa përkatësi etnike. Domthonë s'kan pas guxim më shumë se 100 në Tutin ku 98% kanë qenë shqiptar. Ndërsa të njëjtën kohë kemi pas në Smederevë, Paraqin, Nish, e mos flas për Leskovc, kur shumëli e prokuplja shqiptar e deri në Leskovc dhe në Vranjë. Domethënë shqiptarët në Serbi kanë ekzistu deri edhe sot ka. Por, normal që me kalimin e kohës, regjistrimet e popullsisë tregojnë që shkaroan numri i tyre. Domethënë kur tiktojmë do të mjaftojmë shqiptarët në tërë territorin e Serbisë. Këtë muaj në Serbi po bëhet regjistrimi i popullsisë. Ka filluar në tetor, do të jetë deri në fund tetor. Cila do të jetë pritshmëria juaj? Edhe me këtë ta përmbyllim bisedën, se minutat na ikën. Cila është pritshmëria juaj? Si do të deklarohen? Po të njëjtën kohë edhe për këshillat nacionale që vetëse përmendëm. Cili është ndikimi i Këshillit Nacional Shqiptar në Serbi? Jo në Lugin të Preshevës e Medveç, por në Sanxhak. Për fat keq, po kthehem prej fundit, ndikimi i Këshillit Kombëtar në Sanxhak është i vogël, për shkak se ne gjithmonë kemi qenë modest. Me fshqinjt, qofshin ata bosnjak, qofshin serb, qofshin maqedon. Shqiptarët janë shumë dorlir edhe shumë janë respektojnë fshinjt e tyre. Për shkak gjendjes shumë të vështirë në Sanxhak, ku përçarjet janë të mëdha në mes vetë bosnjakëve, dhe për mos me pas ndikim që shqiptarët janë, jo që hezitojnë, por nga mirësjellja nuk duan të përzihen shumë në Sanxhak, për hir të miqësisë me ta, sepse me gjitha te, ata bashkëveprojnë në Serbi, kanë grupet parlamentarët për bashta, respektohen, mirën vesh, dhe më thonë, e bëjnë një bashkjetis, dhe nuk duan, nuk bëjnë ftes për medalë shqiptarët e Sanxhakut në regjistrim, dhe nuk bëjnë ftes që bosnjakët, ose shqiptarët e bosnjakizuar të regjistrohen tash shqiptarë. Por, e lanë hapur, sepse çdo banor i Serbisë do të jetë i lirë të deklarohet ashtu të shëndin vetë. Qoftë bosnjak, qoftë shqiptar, qoftë rom, qoftë hungarez, qoftë vleh, e po çka do të jetë. Serbia do të demokratizohet. Do të njësë të njënë vetën të lirë. Mundësia është e mirë. Unë e këmë për cilë se njëra e regjistrimit të popullësis është shumë transparente. Në mëndë gjdo krye familjarë, dhe mësë me konë krye familjarë, pa kur farë dokumenti mundet të regjistroj antarët e familjes, qysh ata do në të deklarohen. Muin tjetër janë zgjedhjet për këshilla kombëtare. Tash, sa të deklarohen shqiptarë në listat posaçme, kjo s'ka të bëjë me regjistrimin e popullsisë. Regjistrimi i popullsisë është diçka tjetër, është ketim shef, publikohet mas një viti, ndërsa regjistrimi në listat të veçanta për me dalë në zgjedhje, do të dalin bosnjakët, të regjistrojnë në listat bosnjakëve, hungarezet në listat të hungareze, shqiptarët në listat shqiptare, dhe dalin në zgjedhje. Do me thonë, është pak qesharaki mi thirë, hajde dilni regjistronu në lista, sepse duhet me votu tash për këshillin kombëtar. Por, jemi sinqertë, nga vetë ata, banorët atje edhe politikajt, partit politike, nuk janë shumë të interesum të afitojnë zgjedhjet në këshillat kombëtare, sepse nuk ka budget aty ku me di qëfare, edhe nuk kanë do një përfitim material. Nuk mundën me punësu njës, nuk mundën me ndiku shumë në jetin e qytetarëve. Por, interesimi të në është me qenë me morë komunat. Ju e dini qëfar problematikë është për komunën e Preshevës, sa herë shkarkohet
njëni kryetar vjen tjetri, do më thonë interesimi i politikave është ta kenë qeverinë në komuna, jo në këshillat kombëtare. Sepse këshillat kombëtare janë nuk kanë ndonjë ndikim të madh, sepse dhe nuk ka shumë aty mundësi punësimi, çka dion e buxhetet janë vogla, aq sa janë aq jep Serbia, por nuk ka shell, nuk kanë mundësi, sepse më thash në fillim, mund të kenë edhe televizionet veta, mund të kenë mjetet informimit, mund të kenë gazeta, mund të kenë, domthonë zhvillime në aspektin kulturor, ajo ju mundson shumë zhvillim edhe mundësi të mira ta zhvillojnë kulturën, gjuhën, por jo edhe mënyrën e qeverisjes, për shkak se nuk është ndonjë qeverisje. E di që është një temë që vazhdon dhe jam i bindur që ne të takohemi sërish për ditur se çfarë po ndodh në fund fundit apo jo, po edhe dua që ju e përmendët më herët, ju përgëzoj për librin kushtuar Aqif Blytës, qoftë atë në gjuhën shqipe para disa viteve, edhe këtë që botohet së shpejti në gjuhën bosnjake. Ju falenderoj shumë që erdhët. Faleminderit shumë për mua, ishte kënaqësi dhe ju faleminderit shumë sepse është koha kur ne do të jemi vetë vërtet më tepër në opinion. Edhe ju na keni dhënë këtë mundësi. Faleminderit. Kënaqësi për ne.